trëndafil të kuqi. Një trëndafil me shumë aromë të mirë. Unë jam në feras të lushnjës, parcela është e gjitha me trëndafil. Këtë shport e kam plot. E kam plot, jo vetëm për të dukur bukur para kamerës, por për t'ju treguar që nga bimët ne mund të jetojmë shumë mirë, në mënyrë natyrale, të pastër. I përdorim jo vetëm për t'u ndjerë mirë edhe për të këmbyer një lloj, le të themi simpatie, intimiteti me të tjerë si durat një lule, por në kozmetik funksionon perfekt. Dhe jo vetëm në kozmetik, por edhe në trajtime të ndryshme mjekësore trëndafili, kam përshtypjen unë, edhe pas një afeksioni personal timin me këtë lloj luleje, është lider dhe mbret. Nëse unë kam të drejtë, do të komunikoj vetëm pas pak me doktor Ylli Merian, specialist i bimëve mjekësore, i cili ka mundur që të na sjellë këtë parcelë të mrekullueshme këtu në feras të lushnjës për ta mbledhur të gjithën këtë parcelë tek lentja dhe fokusi i vogël i kamerës së televizionit. Doktor, faleminderit që na ftove në këto ambiente kaq të bukura. Faleminderit edhe ju që e pranuat ftesën tonë dhe vut në dispozicion kohën dhe potencialin tuaj intelektual për të qenë pjesë e këtij emisioni. Çfarë të lidh me këtë tokë këtu, sa e do? E duam shumë, derisa vim, interesohemi, investojmë, sigurisht marrim edhe të mira materiale. Është një parcele tërë me trëndafila. Po, kjo është pra është një pjesë e fermës, ne kemi mbjellë për punë eksperimentale, por një kohësisht edhe për të futur në prodhim pak e nga pak, një produkt të veçantë, si që është produktet që nxirren nga trëndafili. Trëndafili aromatik që mbahet pothuajse edhe në kushte shtëpie shumë mirë. Unë jam shumë e intriguar të di se çfarë mund të bëjmë me gjithë këto petale trëndafili këtu në këtë tryezë. Po, kjo është e vërtet. Kjo nuk është thjesht vetëm një lule zbukuruese, nuk është vetëm një lule që mund të ndjeli një farë kënaqësie, një farë ndjesi dashurie e kështu me radhë, por ose si kur thuash, kur marat të trëndafilin dhe marat aromën e ti, ato komponentet aromatik si kur naqojnë në një botë meditimi tjetër, por neve nga këto petale, kaj të vogla, kaj të leta dhe shumë delikate, ne përfitojmë të mira shëndetësore për organizmin e njeriut. Praktikisht, çfarë mund të bëjmë sot këtu, sepse ke marrë ujë me vete, ke marrë petale trëndafili, bimë të ndryshme? Më parë, neve diskutuam që do të vinim këtu, do të pregatisim disa produkte, dhe unë e paraprita punën me një ujë trëndafili në kushte shtëpie, ose, si që mund të quajmë ndryshe, një pije rifreskuese në kushtet e shtëpisë, që çdo kush nga neve mund të ndërtoj shumë mirë. Atëherë, ma tregu sekretin tënd. Po, në qoftë se do të duam që thjesht të marrim pak vitamin A, pak vitamin C dhe E, që do të më japin këto të mira për shëndetin tim, të frenoj plakjen, të japim pak shkëlqim lëkurës, të ndikoj në heqjen e rrudhave, të ndikoj nëse do të shkojmë në plazh dhe mund të lagim këtë lëkurë nga jashtë me këtë ujë trëndafili, kjo mi kryen plotësisht këto funksione, pra mi kënaq ato ndjenjat e mia, por njëkohësisht më realizon edhe ato procese që unë, ato ndjesi që unë dua. Ky ujë në kushte shtëpie mund të realizohet shumë mirë në këtë mënyrë. Në qoftë se duam thjesht vetëm një pije rifreskuese, pa i dhënë ndonjë atribut tjetër, mund të marrim për shembull një kavanoz dhe të hedhim në të petale trëndafili. Nuk ka rëndësi se janë petale të kuqe për shembull, siç i kemi neve në figurë. Ja, marrim shuka trëndafili, i vjeli. Prapërsisht ju do ta shikoni raportin. Neve hedhim gati më shumë se gjysma me petale trëndafili dhe do të mbushet me ujë. Nëse uji është i distiluar, atëherë kjo pije mund të jetoj 2-3 muaj. Pra, nëse kanë mundësi që të marrin ujë të distiluar nga këto linjat e distilimit e kështu me radhë, ky ujë jeton 2-3 muaj. Nëse është me ujë, për shembull, me ujin e çezmës, atëherë ky ujë përgatitet, uji i trëndafilit, uji aromatik,
përgatitet dhe mbahet në një javë afërsisht deri në 10 ditë nëse do ta ruajmë në frigorifer. Pra, nuk ka rëndësi nëse janë të kuqe, janë roz apo janë të bardha. E rëndësishme është që ne të hedhim në 2/3 petale të rëndafili dhe të përdorim ujë. Atëherë mbushim me ujë? Po, por le të ecim më tej. Nëse unë dua që ky të më japi një ndjesi të mirë për gjumë, që ma plotëson një pjesë të të mirave kjo, atëherë mund t'i futim në brendësi të ti edhe lulet e livandos. Ndërsa, personat që kanë tendencën për hares, tendencën që ata janë si të predispozuar për të pasur Alzheimer e kështu me radhë, për të forcuar kujtesën dhe për ta bërë trurin më të fuqishëm, ne mund të përdorim edhe 2 ose 3 bimë të tjera që pothuajse çdo njeri i kanë familjen e vet. Dhe që janë? Që janë praktikisht neve çaj mali. Ky është çaji i malit të jugut, po me qenë se ne jemi nga jugu e kemi sjellë këtu pak tufa dhe këto tashi ja mund t'i përthyejm, i vendosim këtu në brendësi dhe njëkohësisht në po në këtë gjë mund të njëkohësisht mund të fusim edhe pak lule borziloku. Pse pikërisht borziloku dhe çajin e malit? Sepse këto që të dyja, çaji i malit përmban tanine, përmban vitaminën C dhe borziloku është një qetësues shumë i mirë i trurit dhe komponentet biokimik që ndodhen te borziloku forcojnë kujtesën e trurit. Pra, si thua, eliminojnë atë harresën. Marrim kryesisht pjesët që janë me lulesa, i përthyejm pak, do të ishte shumë mirë që këto të griheshin për shembull, i fusim brenda, e mbushim me ujë dhe kjo pije është gati. Ko do të na duhet ta lëm këtë përbërje gjethesh e petalesh këtu në ujë? Atëre, kuptohet, kjo si thuash është një pjesë eksperimentale. Pjesa tjetër do të jetë kështu. Vazua më e madhe, petale të mbushen mirë grushtat, çaj mali afërsisht 25-30 gram, edhe i tharë shumë mirë, edhe borzilok 2-3 lugë gjelle, në qoftë se kjo është vazua 2 litrshe. Çaj do të bëhet shumë aromatik dhe funksional në drejtim të forcimit të kujtesës dhe kam një tru aktiv gjatë gjithë ditës. Nëse duam që këti çaj, kësaj pije rifreskuese, t'i japim edhe pak veti për të shkrir pak dhjamin në organizëm, në brendësi të ti mund të fusin shkon shumë mirë edhe lëngu i limonit, si që kemi vendosur këtu të kjo tjetë. Lëngu i limonit na ndihmon edhe në zbërthimin shumë lehtë të këtyre komponentëve aromatik, një dhe të atyre 3 vitaminave që unë përmenda, A-ja, C-ja dhe E-ja. Doktor, për sa kohë kemi gati këtë përbërje? Kjo përbërje është gati për 2 ditë. Kjo përzierja që ne shikojmë këtu është 4 ditore. Aty janë zbërthyer shumë mirë, ajo ngjyra është bërë kuqe e bukur dhe këtë neve e lëm, mjafton që ta kemi në një vend të errët. Pra, një pije qoftë me 1 ose 2 përbërës, po qoftë edhe më shumë. Një pije rifreskuese familjare, ushqyese e trurit dhe sidomos për ata që janë të predispozuar për harresën ose për Alzheimer. Përveç shrupit të trëndafilit, është edhe një tjetër produkt, është antiseptik me bazën e aromës të trëndafilit. Si e bëjmë antiseptikun? Për të përgatitur një antiseptik, që do të thotë vrasës të mikrobeve, vrasës të bakterieve dhe të viruseve, nuk duhet të përdorim vetëm një produkt ose një bim të veçantë natyrale, por është e mira që nga ato bim që janë antivirusale, për shkak të antibakteriale, të marrim më të fuqishmet dhe njëkohësisht, duke ditur që edhe trëndafili i plotëson këto kritere, këto kushte, duke ditur që ka edhe ata aromën e mirë dhe mbyt, si të thuash, ndonjë aromë tjetër që është diçka e rëndë, siç është ajo aroma e esencës të rigonit, trëndafili dominon dhe jep këtij antiseptiku një bukuri të veçantë. Pra, për ta përgatitur në kushtet e shtëpisë, do të na duheshin parafërsisht 200-250 ml raki e mirë shtëpie. Dhe ku do e gjejm rakinë e mirë të shtëpisë ne këtu në mes të fushës? Po sigurisht që ja kush.
Atëherë, si do të veprojmë praktikisht? Mund të marrim një kavanoz ose një shishe dhe hedhim në të praktikisht petale trëndafili, të cilat mund t'i kemi qoftë edhe të thara. Petalet, nëse do të kemi të bëjmë një kavanoz, hidhen shumë lehtë, në rastin tonë ja do të kalojmë kështu me kujdes. Për t'i dhënë vlera antivirusale këtij medikamenti, krahas petaleve të trëndafilit, të cilat duhet ose të shtypen në havan për shembull, ose kur të kalohen në kavanoz ose në një shishe me kryk të gjerë e kështu me radh, duhet që petalja të vritet pak, në mënyrë që sipërfaqja e saj të jetë sa më e madhe. Atëherë, futen këto petale të trëndafilit. Për të bërë më antiseptik, mund të marrim edhe gjethet e rozmarinës, pasi edhe kjo është e mrekullueshme në këto raste. Futet në brendësi petalet e saj, pra gjethet e rozmarine ose degza. Mund të marrim një bim antivirusale e mrekullueshme dhe që është në vendin tonë, është vidhi. Vidhin mund ta përdori shumë mirë, sidomos kur ka grip, kur ka kështu temperaturë, kur ka koll e kështu me radhë. Pra, për rastin ton, marrim këto gjethet dhe i fusim në brendësi. Veç kësaj, duhet të shtojmë krahas këtyre edhe bimë të tjera, siç është dafina, livando dhe ekinacia. Vendosen në atë ambientin të errët, i hidhet rakia, mbushet me raki. Do ta mbushim plot? Po, sigurisht plot. Në mënyrë që hapësira e ajrit do të jetë sa më e vogël. Për të ekstraktuar kësaj ai duhen afërsisht 3 deri në 5 ditë. Mbyllet me tapën e saj dhe produkti është i gatshëm mbas 72 orësh. Atëherë kullohet, e filtrojmë se mund të ketë diçka, për shembull grinca, gjethezash që mund të na kenë ardhur në fundin e saj, kullohet, filtrohet dhe vendoset pasaj në një shishe që të jetë në formën e sprajtit. Pra, kjo mbas 3 ditësh merr atë ngjyrën siç është te ky shurupi i trëndafilit në vazon e madhe dhe komponentet aromatik të gjithë pothuajse kanë kaluar në raki. Ku është dallimi midis një uji dhe këtij ekstraktit ose këtij antiseptikut? Nëse tek uji ne do të marrim afërsisht maksimumi 40% të vlerave të trëndafilit, tek rakia ne marrim gati 2 fish ose 2 fish e gjysmë. Pra mbeten në këto gjethëzat, në këto petalet e kështu me radhë, mbeten shumë pak element kimik nga vetbima. Dominon aroma e rakis apo e trëndafilit? Jo, tashmë ajo nuk është më raki. Ajo është ekstrakt dhe kryen një funksion. Rakia është vetëm në këtë mënyrë, është sa që ato grincat aromatike të qëndrojnë si pezulli. Rakia është thjesht një transportues të ashti, ose kur neve ta marim dhe ta bëjmë si spray dhe ta përdorim këshu, rakia është një transportues që në dy pika raki, për shembull, u kanë ato grimcat e vogla aromatike të këtyre bimëve që ne kemi vendosur. E përdorim antiseptikun, largoj mikrobet me bimë natyrale. Tani me këto petale trëndafili, doktor, çfarë do bëjmë? Atëherë me këto petale që janë të koloruara aq bukur, ne do të përgatisim një mask për fytyrën. Po, e cila do të ndihmon në heqjen e rrudhave të fytyrës, e bën ato shumë elastike, shumë të butë, fëminore. Si mund të veprohet në këto raste? Përsëri, në varësi të qëllimit që ne duam të arrijmë, për shembull, ose në zbardhjen e fytyrës, ose në drejtim të rrudhave, ose edhe në drejtim të atyre njollave kafi që quhen ndryshe njollat e pleqërisë, për shembull. Atëherë, konkretisht marrim, hedhim në një havan petalet e trëndafilit. Në rastin konkret, duhet ta shtojmë çik, pra, marrim afërsisht dy kurora trëndafili, dy lule. Në të do të hedhim pak nga i
lulja e Barbarozës ose e Bari i Llukumeve, që i thot populli. Edhe këto hedhim 1 deri në 2 gjethe. Do të marrim gonxhe të majdanozit, pra ose buqet ose gonxhe të majdanozit, pra këto lulesat e çelura të majdanozit ose gjethet e tyre, ja, praktikisht, ja, marrim edhe këto. Do të hedhim tjetër në havan pak patate. Po, patate të paskuqur, presim afërsisht 1 lugë çaj. Do të hedhim përsëri po në këtë havan edhe pak pika të vajit të limonit, vajit esencial të limonit, 3 deri në 4 pika. Ose mund të hedhim uthullën e mollës së egër dhe lëngun e limonit. Dhe tjetër, për ta bërë çik më tonike, pak më tonike se ç'duhet, shtojmë edhe 2 deri në 3 pika të vajit esencial të trëndafilit. I marrim fort. Dhe në havan siç i kemi i shtypim. Ja, praktikisht, kjo këtu do të na bëhet 1 mask aroma që lëshon është e mrekullueshme. Po sigurisht, këto ja shtojnë edhe ato esencat që neve i shtuam, qofte limoni, qofte edhe të trëndafilit. Për të bërë më e butë dhe më lehtë, këto trëndafilat mund të grihen në një blender të gjitha, i lëm pak përsëri që ajo struktura qelizore e bimës të prishet, dhe pastaj ajo maska, si të thuash, ai brumi është më i lehtë për t'u përgatitur. Pra, pak a shumë ngjyrat që do të lëshohen janë të tila, dhe do të fillojmë në këtë mënyrë. E shtypim, e lëm pak, si të thuash, të zbutet dhe përsëri vazhdojmë procesin e shtypjes. Mandej brumi që neve pregatisëm këtu. Doktor, ne jemi në përfundim të procesit, ishte pak i mundimshëm? Jo, as pak, por si proces ka përfunduar, kjo sasi që neve përgatitëm këtu, po thuaj se është gati për të vendosur në fytyrë. Atere, e vendosim në fytyrë, ruemi mos dikush nga bëndojnë foto dhe nga i hedhë në Facebook, dhe pastaj e lëm afërsisht 20 deri në 30 minuta. Çfarë të mira shumë përfitoj nga kjo? Nëse ajo hapsira e rënjës së qimes e ka tendencën që të më rije hapur, atëre jo vetëm petalet e trëndafilit, por edhe ai vaj esencial që neve i hodhëm, i limonit edhe i trëndafilit, e bëjnë të mundur që kjo hapsirë të mbyllet mirë, i japin lëkurës elasticitetin, butësin, luftojmë këto aknet e fytyrës, ose ushqejmë atë lëkurë kur ne kemi të bëjmë me aknet të mbetura njolla, si gropëzime, njolla të zeza, mbi si përfaqen e lëkurës për një periudhë kohë të gjatë, 2-3-4 mujore e kështu me radhë. Dhe shplarjen gjithmonë e bëjmë me ujin e ftohtë. Do të ishte shumë mirë që të masazhoj edhe me një fet limoni, por në mungesë të asaj nuk ka asgjë. Një shplarje me ujë të ftohtë bën që kjo të më rrudhosi shumë herë më mirë atë lëkurë në pjesën e jashtme dhe ndihmon edhe ujë i ftohtë në eliminimin e rrudhave në lëkurë. Mundem mua që të ndjej butësinë e maskës? Po, pa tjetër, mund të marrësh me molzat e gishit, mund të flasësh edhe për aromën që kjo maskë ka. Është një përbërje ku ndihet prania e të gjithë petaleve dhe gjetheve që janë në ndashur për të bërë këtë maskë.
në brendësi kemi jo vetëm vitaminën A, C dhe E që ndodhen tek petalet, por kemi shtuar edhe limonenet, kemi shtuar edhe vitamin C që ndodhet tek ai vaj esencial i limonit, edhe plot përbërës të tjerë që këtë e bëjnë shumë kurativ. Doktor, faleminderit shumë që na solle sot për të parë lule, për të ndjerë natyrën dhe për më tepër na mësove lloj e lloj mënyrash për të ndjerë neve mirë me kremin, me antiseptikun e njëkohësisht edhe me ujin me shurupin e trëndafilit. Sigurisht që këto janë të gjitha produkte natyrale dhe që njerëzit e kanë shumë të lehtë për t'i përgatitur në kushtet e shtëpisë. Është e mrekullueshme që të merresh me të vërtet me këto punë të bujqësisë që ndoshta dikush mund t'i konsideroj si të rëndonta ose të vështira. Nuk kanë asgjë. Në fund edhe këto kanë atë bukurinë e vet dhe jeta edhe këtu në fshat me të vërtet çel si një buqet trëndafili.